Kompania Pfizer thot se ilaçi i saj kundër COVID-19-s uli me 90% shtrimet në spital dhe vdekjet. Miq familjar dhe ish koleg ponderojnë sot jetën dhe trashëgiminë e sekretarit të parë afrikano-amerikan të shtetit Colin Powell. Debatet mbi ligjin e Teksasit që parashikon kufizime ndaj abortit mbritën këtë javë në gjykatën e lartë të Shteteve të Bashkuara. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari. Unë jam Keida Kostreci. Në Kosovë, autoritetet shëndetësore paralajmërojnë mbi mundësinë e një vale të re infektimesh nga COVID-19, e cila sipas tyre do të sfidonte sistemin shëndetësor të vendit. Zyrtarë të Bashkimit Evropian u bën thirrje për fajësuesve politik të Kosovës për një konsensus rreth reformave që lidhen me integrimet evropiane, por edhe për një marrëveshje normalizimi marrëdhënies me Serbinë. Dhe studiuesi shqiptar Shaban Murati, që sapo ka botuar në Tiranë një libër për marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës, thotë se këto marrëdhënie janë në pikën e tyre më të ulët. Kompania Pfizer tha sot se ilaçi i saj eksperimental antiviral për COVID-19 uli me gati 90% rastet e shtrimeve në spital dhe vdekjeve tek të rriturit me rrezikshmëri të lartë, ndërsa kjo kompani hyn në garë për të sjellë në tregun amerikan pilulën e parë të lehtë për të përdorur kundër koronavirusit. Aktualisht, gjitha trajtimet e COVID-19 të përdorura në SBA kërkojnë një serum ose injeksion. Ilaçi i konkurentit kompanisë Pfizer, Merck, për COVID-19 është tashmë në shqyrtim nga administrate ushqimit dhe barnave FDA, pasi shfaqi rezultate fillestare pozitive dhe të njëjtën Mbretëria e Bashkuar u bë vendi i parë që e miratoi atë. Pfizer tha se do t'i kërkoj FDA-s të regulatorve ndërkombëtar që të autorizojnë pilulën e saj sa më shpejt jetë e mundur. Studiuesit në mbar botën janë në garë për të gjetur një ilaç kundër COVID-19 që mund të merret në shtëpi për të lehtësuar simptomat, për të shpejtuar shërimin dhe për të lehtësuar barën e rëndë për spitalet dhe mjekët. Zyrtarët e lartë shëndetësor të Shteteve të Bashkuara vazhdojnë të theksojnë se vaksinimi do të mbetet mënyra më e mirë për të mbrojtur nga infeksioni. Por në kushtet kur 10 miliona të rritur në SBA janë ende të pavaksinuar dhe të një numri edhe më të lartë në mbar botën, trajtimet efektive dhe të lehta për të përdorur do të jenë kritike për të frenuar valët e ardhshme të infeksioneve. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken emëroi sot dy zyrtarë të rinj për të koordinuar reagimin e Washingtonit ndaj të ashtu quajturës sindroma e Havanës, e që lidhet me probleme shëndetësore që kanë prekur diplomatët dhe zyrtarët amerikan jashtë vendit. Sekretari Blinken tha se ambasadori Jonathan Moore do të shërbejë si koordinator i Departamentit të Shtetit për grupin e punës për përgjigjen ndaj incidenteve shëndetësore, ndërsa ambasadoria Margaret Uehara do të drejtojë një ekip që do të mbështesë punonjësit e prekur. Kjo është një përparësi urgjente për presidentin Biden, për mua dhe gjithë qeverinë tonë, tha sekretari Blinken në një fjalim në Departamentin e Shtetit, duke u zotuar të shkojë deri në fund kësaj çështje dhe ndërkohë të kujdeset për të prekurit. Rreth 200 diplomatë amerikanë, zyrtarë dhe anëtarë të familjeve të tyre jashtë shtetit besohet se janë goditur nga sëmundja misterioze me simptoma që përfshin migrenën, të vjellat, dobësi të kujtesës dhe marramendje. Sindroma u raportua për herë të parë me zyrtarëve amerikan në kryeqytetin e Kubës në vitin 2016. Miq familjar dhe ish koleg ponderojnë sot ish sekretarin e shtetit Colin Powell, ushtarakun dhe diplomatin që gëzon një admirim të gjerë, i cili nga një djali Bronxit u bë afrikano-amerikan në krye të shtabit të përgjithshëm dhe më pas të Departamentit të Shtetit. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Në katedralen kombëtare në Washington po mbahet funerali për nder të tij, ku po merr pjesë edhe presidenti Joe Biden.
Gjatë ceremonisë mbajtën fjalime sekretare para artësja e Zotit Powell, ish sekretarja shtetit Madeleine Albright, si edhe do të mbaj një fjalim Richard Armitage, ish së vendës sekretari shtetit, gjatë kohës kur Zoti Powell mbante detyrën e krye diplomatit të vendit. Nga familja foli edhe djali Zotit Powell, Michael Powell. Zoti Powell vdish më 18 tetor në moshën 84 vjeçare nga ndërlikimet të shkaktuara nga COVID-19. Familja e tij tha se ai ishte plotësisht i vaksinuar kundër koronavirusit, por Zotit Powell kishte një sistem të dobët imunitar pasi vuante nga mieloma e shumë fisht apo kanceri i gjakut, një sëmundje për të cilën ai merrte trajtime. Debatet mbi ligjin e Teksasit që parashikojnë kufizime ndaj abortit mbritën këtë javë në kryeqytetin e Shteteve të Bashkuara Washington. Gjykata e lartë po shqyrton nëse kufizimet e vendosura ndaj grave lidhur me ndërprerjen e shtatzanisë janë të ligjshme. Ndërkohë dje në Kongres, ligjvënësi dëgjuan mendimet e ekspertëve të cilët po i kërkojnë gjykatës ta hedhë poshtë ligjin. Gjykata më e lartë e vendit po trajton këtë javë një nga çështjet më të debatueshme. Gjykatësit dëgjuan argumentet në të parën nga dy paditë që sfidojnë ligjin e Teksasit, i cili kufizon abortin me një herë sa po të dëgjohen në rrahjet e zemrës së fetusit, rreth javës së 6 të shtatzanisë. Megjithse ligji është qartësisht antikushtetues, struktura e tij unike e cila mbështetet në një sistem që nxit zbatimin e tij nga qytetarët privat apo në një sistem shpërblimi, e ka bërë të pamundur shqyrtimin e ligjit në themel. Ky element unik i ligjit të Teksasit, pra që në thelbi mundson çdo qytetar një shpërblim financiar nëse jep informacion rreth mjekëve që kryejnë aborte, kanë nxitur kritika në nivel kombëtar nga mbështetësit e së drejtës për abort. Ata thonë se ligji shkel vendimin e vitit 1973 të marrë nga gjykata e lartë, ashtu quajturin Roe kundër Wade, i cili e ka bërë abortin një të drejtë kushtetuese. Senate Bill 8. Ligji i Teksasit që ndalon abortin pas javës së 6 të shtatzanisë shkel parimin qendror të Roe kundër Wade. Ligji parashikon një ndalim pothuajse total të abortit, duke ndalur atë shumë më përpara se gratë marrin vesh se janë shtatzën. Rrjedhimisht është antikushtetues. Ligji i cili ka qenë në fuqi për më shumë se 2 muaj u shqyrtua në një seancë të përshpejtuar në gjykatën e lartë. Analistët konservatorë thonë se gjykata nuk do ta trajtojë çështjen me themel. They won't get to the question of whether or not abortion is constitutional or unconstitutional. Ata nuk do të arrijnë tek pyetja nëse aborti është apo jo kushtetues, apo nëse duhet të ketë një zbatim nga struktura civile të njëjtë drejtë kushtetuese. Me fjalë të tjera, sigurohet që shteti i Mississippi apo Teksasi i ka shkruar këto ligje në mënyrën e duhur. Kundështarët e së drejtës për abort thonë se ligji është një hap i rëndësishëm përpara në mbrojtjen e së drejtës për jetën. Nuk ka asgjë më të huaj që po u kërkohet u vishet parimeve kushtetuese mbi të cilën funksionon Amerika, sesa tolerimi i abortit dhe detyrimi i tij në një kohë kur gratë meritojnë zgjedhje më të mira. Por aktivistët që mbrojnë të drejtën për abort thonë se ligji ka një ndikim jo të barabartë dhe prek më shumë njerëzit me ngjyrë dhe amerikanët me paga të ulta, si dhe i detyron gratë të shkojnë në shtetet e tjera ku ka më pak kufizime lidhur me abortin. Abortion is a blessing. Aborti është bekim, është një akt dashurie. Aborti është liri. Dua ta përfundoj fjalën duke ju lutur këtij komisioni të ndihmojë komunitetet tona e ta bëj këtë gjë tani. Ne kemi nevojë për mbrojtje federale mbi këtë çështje. Sondazhet tregojnë se shumica e amerikanëve mbështesin vendimin Roe kundër Wade, i cili garanton të drejtën kushtetuese për të kryer abort. Javën që vjen gjykata e lartë do të dëgjojë argumentet që lidhen me një paditë të dytë ndaj ligjit të Teksasit. Në Kosovë, autoritetet shëndetësore paralajmëruan sot mbi mundësinë e një vale të re infektimesh nga COVID-19, e cila sipas tyre do të sfidonte sistemin shëndetësor të vendit. Në përpjekje për të rritur numrin e të vaksinuarve nga sot, procesi i vaksinimit kundër COVID-19 kryhet pa pasur nevojë për të caktuar takime paraprake në mbar vendin. Nga Prishtina njofton korrespondenti ajon Edlira Blaca. Nga premtja, procesi i vaksinimit kundër COVID-19 në Kosovë kryhet pa termine paraprake në të gjitha qendrat e vaksinimit gjithandej vendit. Kësisoj autoritetet po përpiqen të rrisin numrin e të vaksinuarve.
Një vendim i tillë u mirëprit edhe nga ambasada amerikane në Prishtinë, e cila përmes një njoftimi në rrjetin social Twitter e cilësoi këtë një lajm shumë të mirë. Megjithatë, në qendrën e vaksinimit në Prishtinë gjatë ditës nuk pati numër të madh të interesuarve për vaksinim. Kur e na nisë fillim që aty po e tash të dytën kur ku marë ju s'ku pas tërmin. Edhe këto spota mirë ka lumë shumë. Edhe i ftoj gjithë që të vaksinuan, tilojnë ato paralajmërimet. Ma mirë me parandalu, se më ndej me shëru, se zgjatë e kushtonë. Në Kosovë, vaksinimi kundër COVID-19-ës është i lejuar për të gjithë qytetarët nga mosha 12 vjeç e lartë. Sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, deri tash 737.475 qytetarë janë vaksinuar me dy doza, ndërsa ditët e fundit është shënuar rënje e madhe e numrit të infektuarve. Por të premtën, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike paralajmëroi mundësinë e një valje të re infektimesh edhe në Kosovë, e cila do të përkeqësonte situatën epidemiologjike që, siç thuhet në njoftim, vazhdon të jetë e paqëndrueshme pavarësisht rënjes së numrit të infektimeve dhe vdekjeve nga COVID-19. Kjo do të mund të paraqesë mbi ngarkesë të re për sistemin shëndetësor dhe për profesionistët shëndetësor, për shkak të rrezikshmërisë së lartë të përhapjes së COVID-19-s, thekson ky institut në njoftimin e tij ku kërkohet kujdes dhe mos grumbullim. Organizata Botërore e Shëndetësisë tha të enjtën se Evropa është sërish në epiqendër të pandemisë së koronavirusit dhe se kontinenti po përjeton rritje prej më shumë se 50% të numrit të infektimeve. Përvoja e Evropës është shenjë paralajmëruese për botën, than zyrtar të kësaj organizate. Autoritetet shëndetësore në Kosovë thonë se ka rrezik të përkeqësimit të situatës, posaçërisht nga përhapja e variantit Delta, që sipas tyre vazhdon të jetë dominues. Aktualisht, sipas të dhënave të fundit të Ministrisë së Shëndetësisë, në Kosovë janë gjithsej 440 raste aktive me COVID-19, që paraqet përmirësim të situatës epidemiologjike, duke pasur parasysh se në të njëjtën ditë të muajit të kaluar ishin gjithsej 2044 raste aktive, ndërsa në ditën e njëjtë të muajit shtator ishin regjistruar 26534 raste aktive. Gjatë muajit tetor në Kosovë janë regjistruar gjithsej 660 raste të infektuarve me COVID-19, 24 veta kanë humbur jetën nga pasojat e kësaj sëmundjeje, ndërsa 3061 janë shpallur të shëruar. Të premtën u regjistruan 14 raste të reja, ndërsa nuk u shënua asnjë rast i vdekjes nga pasojat e COVID-19-s. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Zyrtar të Bashkimit Evropian u bën thirrje përfaqësuesve politik të Kosovës për një konsensus rreth reformave që lidhen me integrimet evropiane, por edhe për një marrëveshje normalizimi marrëdhënies me Serbinë. Këto thirrje ishin pjesë e takimit dytitësh ndërmjet Bashkimit Evropian dhe institucioneve të Kosovës në kuadër të zbatimit të marrëveshjes për stabilizim asociim. Më holësish njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Zyrtar të Bashkimit Evropian u bën thirrje përfaqësuesve politik të Kosovës që të krijojë një konsenzus i cili do të mundësonte çuarën përpara të reformave që lidhen me integrimet evropiane. Këto thirrje ishin pjesë e një takimi dyditor ndërmjet Bashkimit Evropian dhe institucioneve të Kosovës në kuadër të procesit të stabilizim asociimit, gjatë të cilit u diskutua për marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian, bisedimet Kosovë-Serbi, bashkëpunimi rajonal, energjinë dhe sundimin e ligjit. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Noik, tha se reformat e kërkuara duhet të mbështeten me një konsenzus të gjerë në parlamentin e vendit. Në këtë kontekst, qeveria duhet të angazhohet me të gjitha partitë politike, duke përfshirë dhe opozitën, në mënyrë që të ndërtohet konsensus politik për vendimet lidhur me zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe fazën e dytë të agjendës së reformave të Bashkimit Evropian, tha ai, duke nënvizuar se një konsenzus i tillë kërkuhet edhe për bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, që janë kusht për integrimet evropiane. Determination and broad political consensus. Vendosmëria dhe konsensusi i gjerë politik gjithashtu kërkohen për të bërë përparim në bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian me Beogradin. Më lejoni të nënvizoj rëndësinë e angazhimit në mënyrë konstruktive për të përmbajtur nga retorika dhe shmangja veprimeve të njanshme, duke bërë përpjekje të mëtejshme thelbësore për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të nënshkruara dhe për të kontribuar në arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, tha ai.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bëri thirrje ndërkaq Bashkimit Evropian që të përmbushë zotimet kundrual Kosovës për liberalizimin e vizave. Është shumë e rëndësishme që zëri i qytetarëve të Kosovës të dëgjohet përmes jush në Parlamentin Evropian, por edhe në Këshillin e Bashkimit Evropian, aty ku janë përfaqësues qeveritë tuaja. Blokimi i vendimit për hapjen e negociatave ndërinstitucionale për arritjen e vendimit për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës nga Këshilli është veprim i padrejtë dhe dritëshkurtër. Eurodeputeti Romeo Franz që udhëhoqi takimin për marrëveshjen e stabilizimit asociimit, tha se liberalizimi i vizave për Kosovën mbetet një nga çështjet me përparësi të punës së tij. Maybe we have now a chance to do it, but it's a work what we will do. Ndoshta tani kemi mundësinë ta bëjmë, por kërkohet punë. Ne do të negociojmë me Këshillin dhe ndoshta mund të bindim. Një nga punët më të rëndësishme është që t'i bindim shtetet që të heqin veton e tyre dhe jemi shumë të interesuar që Kosova të marrë liberalizimin e vizave, tha ai. Kosova vazhdon të mbetet vendi i fundit në rajon që mbetet pa liberalizim të vizave dhe fundit drejt integrimeve evropiane. Një nga kushtet kryesore drejt kësaj rruge mbetet arritja në marrëveshje normalizimi me Serbinë, ndërsa Kosova përballet edhe me mosnjohjen nga 5 vendet të bllokut. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Diplomati dhe studiuesi shqiptar Shaban Murati sapo ka botuar në Tiranë librin Vetvrasja diplomatike e Shqipërisë dhe Kosovës. Studimi trajton marrëdhënie dypalëshe Shqipëri-Kosovë në tre vitet e fundit, si dhe marrëdhëniet e tyre me Serbinë, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Autori thekson se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë në pikën e tyre më të ulët. Korrespondenti ynë Iliriana Golli bisedoi me zotin Murati dhe përgatiti materialin në vazhdim. Ambasadori Shaban Murati thot se titullin Vetvrasja diplomatike e Kosovës dhe Shqipërisë ka vendosur me dhimbje mbi libër sepse diplomacia e të dy vendeve sipas tij ka ecur në rrugë të gabuar këto tre vitet e fundit, duke marrë përqafuar dhe adoptuar tezat, qëndrimet, politika dhe kushtet e diplomacisë serbe dhe asaj ruse. Por ky është realitet i hidhur dhe është fakt, thot ai, se marrëdhëniet politike diplomatike me Shqipërisë dhe Kosovës janë aktualisht në pikën e tyre më të ulët që nga koha kur është krijuar shteti i pavarur i Kosovës më 17 shkurt 2008 dhe fajin për këtë ka Shqipëria, bazuar në gjitha analizat e tre viteve të fundit, thekson zoti Murati. Shqipëria për fat keq në tre vitet e fundit është rreshtuar me kampin që ka qenë, si thua, pala negative e fushës diplomatike. Pra Shqipëria ka bërë lojën e tjetër kujt. Pra kemi një situatë të marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Kosovës që është i pafalshëm, pse? Sepse ka dëmtuar kohezionin e faktorit shqiptar dhe kryesorja i ka shkuar në funksion të strategjisë serbe për të mos lejuar që faktori shqiptar në rajon i dy shteteve shqiptare të bëhet faktori dominues në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ambasadori Murati thotë se ky nivel i ulët marrëdhënies midis Shqipërisë dhe Kosovës kryesisht vjen nga presioni i fortë i Serbisë, një shteti i cili gjatë mandatit të dytë qeverisjes së Shqipërisë ka gjetur një terren tepër të përshtatshëm për një ofensivë dhe për një imponim të ideve, tezave dhe qëndrimeve jo pozitive të qeverisë dhe diplomacisë serbe. Shqipëria ka mbështetur zyrtarisht dhe publikisht qendrimet e Serbisë, ndaj thon ai, ky qendrim solli dhe një çarje midis publikut shqiptar, si dhe midis qeverisë së Shqipërisë dhe qeverisë së Kosovës. Në libër trajtohet gjerësisht ajo që autori e quan doktrina e presidentit amerikan Biden për Ballkanin, që me pak fjalë përmbledhet në luftën kundër korrupsionit si interes strategjik, kundër atyre politikanëve që destabilizojnë rajonin, si dhe qendërzim i dialogut Kosovë-Serbi. Roadmap-i, i thon, harta rrugore që jep presidenti Biden, dhe të cilin e ripërsëriti në muajin mars edhe sekretari i shtetit Blinken, tregon që doktrina Biden është doktrina vërtet e zgjidhjes së problematikës së Ballkanit, përfshirë edhe dialogun midis Serbisë dhe Kosovës. Prania ose vërmëtaria e diplomacisë amerikane, o institucione amerikane, shtetë amerikane në Ballkanin Perëndimor dhe në gjithë Ballkanin është shumë pozitive për zhvillimet demokratike, për stabilitetin e gjithë shtetet e Ballkanit dhe për orientimin e tyre euroatlantik. Por është në të njëjtën kohë barriera më efikase, barriera e cila vërtet mund të ndaloj qoftë ndërhyrjen, qoftë diversionin, qoftë subversionin e gjithnjë më të intensifikuar të Rusisë në shtetet ballkanike. Studiosi i njohur dhe autori një serie botimesh për diplomacinë amerikane, evropiane, për vendet e Ballkanit, Rusisë dhe Greqisë, ambasadori Murati thekson se bisedimet qëllimisht të stërzgjatura Kosovë-Serbi në Bruksel mbi 20 vjet me ndërmjetësimin e BE-s janë një rrotullim në vend për të ardhur keq.
Zoti Murati shton se Bashkimi Evropian nuk ka patur kohezionin dhe as vullnet politike diplomatik për të zgjedhur listën e temave me Serbisë dhe Kosovës, dhe se Bashkimi Evropian nuk ka qenë dhe as nuk do të jetë në gjendje të japi rrugën e durë këtij dialogu, ndaj duhen mbajtur syt sipas tij nga doktrina Biden dhe angazhimi amerikan në rajon, si dhe nga integrimi i vendeve ballkanike në institucionet euroatlantike. Shpresa është që duke u interesuar gjithë Ballkani perëndimor në BE, kjo proteksion i Ballkanit do të jetë akoma më pozitiv, por mendimi im është që mbrojtja më e madhe e Ballkanit perëndimor do të jetë kur të gjithë shtetet e Ballkanit perëndimor të jenë anëtarë të NATO-s. Përfshirë Bosnjë-Hercegovinën, përfshirë Kosovën, përfshirë dhe Serbinë, e cila është gropa e zezë e arkitekturës së sigurisë në Ballkan. Autori thekson se modelimi i Ballkanit me standarde demokratike perëndimore kërkon një forcë bindëse teorike, por kërkon edhe një forcë praktike, të cilën e përfaqësojnë vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas tij, mesazhi kryesor i librit Vetvrasja Diplomatike është që Shqipëria dhe Kosova duhet të ecin me këmbët e veta, të bëjnë shtete të pavarura realisht që të kenë integritetin e tyre. Në mënyrë të veçantë, udhëheqësi duhet të kenë integritetin e tyre shtetëror, kombëtar dhe personal, gjë që sipas tij udhëheqësve të Shqipërisë u ka munguar gjatë 30 viteve të fundit. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Megjithëse gjithë një e më shumë shtete po e bëjnë të detyrueshme vaksinën kundër COVID-19-s, disa grupe vazhdojnë të jenë të përjashtuara nga marrja e saj. Në Kaliforni është e mundur të marrësh një përjashtim nga vaksinimi kundër COVID-19-s për shkak të besimeve fetare. Ekspertët thonë se autoritetet e Kalifornisë mund të ndalojnë përjashtimet fetare në çdo moment, dhe në këtë rast besimtarët do të duhet ose të vaksinohen ose të drejtohen gjykatave. Në krye të listës së tij të zakonshme të detyrave, pastori i kishës protestane ruse në Los Angeles të Kalifornisë, Oleg Gulin, ka shumë shkresa për të plotësuar. Er pas here, famulltarët e tij i kërkojnë që ai të nënshkruajë një dokument që i përjashton nga vaksinimi kundër COVID-19 për arsye fetare. Unë tani nënshkruaj dokumentat të tillë për jashtimi për gjithë famulltarët e mi që duan një të tillë. Është një formë thjesht ku shkruaj se sipas bindjeve tona, nuk e konsiderojmë gjën e dur marrjen e kësaj vaksine. Në Kaliforni, është e mundur të marrësh një përjashtim nga vaksinimi kundër COVID-19 për shkak të besimeve fetare. Janë dy kritere që duhen plotësuar. Njëra është jesh besimtar i sinqert, dhe ky është një lloj termi pa qartë. Në të vërtetë do të thoja se është demonstruar tek një individ se për shkak të fesë nuk e ka bërë vaksinën. Dhe e dyta është se drejtuesit e fesë kërkojnë që ata të përjashtohen. Besimtarët nuk duan të vaksinohen për shkak të mënyrës se si u testua vaksina dhe për shkak të përbërjes së saj. Një nga pretendimet fetare kundër vaksinës së COVID-19 është se ajo ka disa lidhje me qelizat e fetusit nga abortet e viteve 1960. Vaksina Johnson & Johnson përdor qelizat e fetusit, por jo vaksinat mRNA. Por kur koncepti u testua, ata i përdorën këto qeliza. Dhe kjo është arsyeja që besimtarët e kundërshtojnë vaksinën. And some people are saying we oppose because of this use. Pas e Kalifornia filloi të vendoste kufizime për banorët e pavaksinuar, kërkesat për përjashtime për arsye fetare u rritën. Mira zjarfikës dhe punonjës mjekësor kanë paraqitur në vendet e tyre të punës dokumenta të tilla nga kisha, por jo të gjithë u lejuan të mos e bënin vaksinimin. Njerëzit mund ta përdorin këtë përjashtim për të provuar të shmangin vaksinën, edhe nëse nuk mund të marrin një përjashtim për arsye fetare. To get a religious exemption. Kjo është arsyeja pse punonjësit marrin kohë të shqyrtojnë përjashtimet rast pas rasti. So if someone has gotten vaccine in the past, nëse dikush ka marrë vaksina në të kaluarën, mund ta ketë vështirë të vërtetoj se e nuk po e bën vaksinën për shkak të fesë. Por kjo nuk është një pengesë e pakapërcyeshme, sepse së pari
njerëzit mund ndryshojnë pikpamjet e tyre fetare. Ata mund të bëhen fetar më vonë. Dhe së dyti, ndonjëherë njerëzit mund të thonë, nuk i dija këto fakte që më shtyn tani të kundërshtoj. Anatoli Koptev, banori Los Angelesit, i cili mori një përjashtim për arsye fetare, thotë se vendos të gjithë besimin e tij tek Zoti. Po, ndoshta kam bërë disa vaksina në të kaluarën, por më pas u bëra fetar dhe besimi nuk më lejon të vaksinohem. Kjo mund këtë ndodhur dje dhe sot mund të marrë një justifikim. Nuk mendoj se mund të gjykohem sepse hyra në fe kaq vonë. Mje kaq se nëse sudit zot. Ekspertët thonë se autoritetet e Kalifornisë mund të ndalojnë përjashtimet fetare në çdo moment dhe në një rast të tillë besimtarët do të duhet ose të vaksinohen ose të shkojnë në gjykatë. Sipas vendit organizator të konferencës botërore për klimën, Britanisë, fundi i përdorimit të qymyrit po afron, pasi dhjetra vende u zotuan që të ndalin përdorimin e tij dhe financimin e burimeve të ngurta energjetike. Por siç njofton nga takimi në Glasgow për klimën, korrespondenti i Zërit Amerikës Henry Ridgewell, shkëputja e ekonomisë nga qymyri nuk do të jetë lehtë as për vetë Britaninë. Djegja e qymërgurit është faktori kryesor që ndikon tek ndryshimet klimatike. Mbi 40 vende u zotuan të njëjtën gjatë takimit global COP26 të heqin nga përdorimi qymërgurin. Vendet e pasura vendosën si afat vitin 2030, ndërsa vendet e varfra vitin 2040. Ndër vendet nënshkruese radhiten konsumatorë të mëdhenj si Vietnamia, Indonezia, Polonia dhe Ukraina. Së bashku me disa banka dhe institucione globale financiare, ata u zotuan gjithashtu të japin fund investimit për energjinë nga qymërguri. A commitment to end coal investment. Angazhim për t'i dhënë fund të gjitha investimeve për të shtuar energjinë e pastër, për të bërë një tranzicion të drejtë dhe për të larguar qymërgurin deri në vitet 2030 nga ekonomitë kryesore dhe deri në vitet 2040 në vendet e tjera, tha Alok Sharma. Por shumë nga konsumatorët më të mëdhenj në botë të qymërgurit, përfshirë Kinën, Shtetet e Bashkuara, Australia dhe India, nuk e nënshkruan këtë marrëveshje. Ndërkohë niveli ndotjes nga dioksidi i karbonit është rritur pothuajse sërish në nivelin që kishte përpara pandemisë. Behind this we see a rapid rise. Shohim një rritje të shpejtë të ndotjes në Kinë, e nxitur në veçantë ndoshta nga paketat stimuluese për ekonominë, thot zonja Kuer. Gjithashtu 25 vende, ndërto edhe Shtetet e Bashkuara, u zotuan të japin fund deri vitin tjetër financimit në vende të tjera të projekteve për energji nga burimet fosile. Megjithatë, nuk nënshkruan vende kryesore që investojnë te qymërguri, si Kina, Japonia dhe Korea e Jugut. Britania, vendi organizator i konferencës, thotë se marrëveshjet e shumta që u arritën tregojnë se fundi i qymërgurit po afron. Megjithatë, ky fund nuk duket shumë i afërt. Vetë Britania po shqyrton hapjen e një miniere të re për të nxjerrë qymërgurin që do të përdoret për industrinë e prodhimit të çelikut. Kryeministri Boris Johnson ka shprehur kundërshtimin e tij, por thotë se është një çështje që i përket qeverisjes lokale. Kryebashkiaku e mbështet projektin e minierës. Nëse do të kemi revolucionin e blerët industrial që na nevojitet për të shfrytzuar energjinë nga dielli, era, valët dhe madje këtu do të dëshironim shumë edhe energjinë bërthamore, për të gjitha këto do të nevojiten sasi të mëdha çeliku, thot kryebashkiaku Starkey. Britania po shqyrton edhe mundësinë e një zone të re naftëzierse në ishujt Shetland të Skocisë, jo larg nga Glasgow, qyteti organizator i takimit për klimën. Ndërkohë, Agjencia Ndërkombëtare për Energjinë tha të njëjtën se nëse do të përmbusheshin zotimet e ndërmarra në konferencën për klimën COP26, ngroja globale do të kufizohej brenda nivelit të 2 gradëve Celsius. Një përmirësim ky domethënës krahasuar me rritjen me 2.7 gradë Celsius të parashikuar nga OKB-ja përpara fillimit të takimit ndërkombëtar. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotën. Ditarin mund ta ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikos.com, si edhe në Facebook dhe YouTube. Natën e mirë dhe miropafshim.
We'll be right back.